Merionin nuk e njoh nga jeta politike. Unë me Erionin njihem shumë përpara kur edhe ai edhe unë nuk kishim fare lidhje me politikën. Erioni është siç ai më konsideron motor, edhe unë e konsideroj vëlla dhe Erioni është nuni vajzës time. Për të thënë të drejtën dhe kemi lidhje familjare me njëri tjetrën dhe e kemi mbështetur njëri tjetrën gjithmonë. Ne kemi një parim në Partinë Socialiste Erla që ne kontribuojmë aty ku i duhemi partisë. Nëse partia mendon që ne duhet kontribuojmë në bashkinë e Dibrës, unë shkoj dhe kontriboj në bashkinë e Dibrës. Parimi... Dhe kam përshtypjen që, jo kam përshtypjen, po jam e sigur që jo vetëm Erioni, po çdo antar i Partisë Socialiste nuk ka rëndësi në nivelin drejtues që ndodhet, ne kemi një parim partinë tonë. Kontribojmë aty ku ka nevoj partia dhe aty ku ka nevoj vëndi.